Shoqata Durrësi Autokton, që synon ruajtjen e vlerave kulturore, artistike dhe arkeologjike, evidentimin dhe vlerësimin e qytetarëve dursak dhe të huaj që kontribuojnë në zhvillimin e qytetit, do të vazhdojë misionin e saj edhe këtë sezon të ri. Kryetari i Shoqatës Durrësi Autokton, Avdulla Deli Alisi, thot se këtë vit do të ruhet tradita me festën e ullirit, e cila do të hap aktivitetet për sezonin e ri. Deli Alisi thot se për shkak se Pallati i Kulturës është i zënë, kjo fest do të zhvillohet në muajin nëntor dhe në fokus do të ketë nderimin e tre figurave të shquara të qytetit. Në këtë fest kemi për të nderuar tre figura të njoftura: Riza Kapetani, që është nga saatit e parë të qytetit dhe që ka vur vendosur saatin e parë në bashkinë e Durrësit. Pra është një familje me shumë tradita, në lidhur me si orën drejqës. I dyti është një inxhinier, Andrea Gorea, që ka punuar në uzinën mekanike bujqësore, ka qenë kryeinxhinier i uzinës, që me talentin e tij ka ndihmuar në hecjen përpara të uzinës, në racionalizimet, në konstruktimin e makinave bujqësore, edhe në prodhimin e tyre. Dhe së fundi është një arsimtar shumë nderuar, të gjithë të jenë pas vdekjes, Ilia Ekonomi. Ka qenë një poliglot, një qytetar, shumë fisnik, jo vetëm me shkollët lartë, por ai buron të fisikëri në qëndrimin e ti. Ka qenë inspektor arsimit edhe shef seksioni arsimit në një kohë, para 90 bëjmë fjalë, por që ka pas një vizion shumë të qartë për mos me ndanë nxënësit në të deklasuar dhe partjak, por për t'i dalluar nxënësit të shkëlqyeshëm dhe jo të shkëlqyeshëm. Deli Alisi thosë se një punë mjaft e rëndësishme është duke u bërë nga shoqata për një simpozium për Durrësin, rëndësinë e tij dhe futjen e qytetit në UNESCO. Po bëjmë përgatitjet për një simpozium në lidhje me lashtësinë e Durrësit. Kemi mundësi nëpërmjet USAID-it edhe institucioneve tjera, nëse do ta realizojmë atë, do të jetë Durrësi të futet në qytetet që të mbrohet nga UNESCO. Nëse do të arrim këte, në faktikisht e kanë arritë shumë qytete, dhe nuk është futë Durrësi që është qytetë mbi 3.000 vjeçarë. Në thënë, në gjithë pelgun e Adriatikut, është në basë Romës është Durrësi nga qytetën më të vjetër. Janari do të sjellë festën ku do të përkujtohet themelimi i kësaj shoqate si pas Deli Alisit. Mas janarit, gjithashtu do të festojmë 31 vjetorin e shoqatës, e do të jetë një festë më shkurtër, ku do të morim pjesë shumë antarë të vjetër të shoqatës, dhe pasaj në mars kemi mikpritjen dursake. Dhe me shpresën se situata e pandemisë do të lejoj një gjë të tillë, shoqata Durrësi Autokton do të organizoj dhe festën e detit. Këtë radhë kemi menduar që festën e detit ta organizojmë së bashku me shoqatën e detarisë të Durrësit, sepse ato dhe me datën 25 është dita e detarisë. Dhe me këtë rast, shoqata Durrësit në bashkëpunim me shoqatën e detarisë, jo vetëm të nderoj detarë të shquar të Durrësit, edhe që i kanë dhënë kontributet e veta në këtë qytet, edhe sportistë që i kanë dhënë notit, sportit ujor, edhe ndonjë person tjetër të cili do ta meritojë nderin e qytetit të Durrësit. Shoqata Durrësi Autokton në bashkëpunim me Bashkin Durrës ka nderuar me tituj nderi 10 personalitete të artit, kulturës, sportit, biznesit e të tjerë në qytetin e Durrësit.